kukullatçi janë veshur në kom shqiptar. E s'kam gjithë gjanë, kam lypë në internet, s'kam gjithë gjanë, e kam tha me veti, hajtë një, se kënë, s'ka një s'kush bella për një s'vet, biznesin, e le i mështu kam vazhdua. Edhe i kryove këto kukula më pas pse ja u vendosaj emrat Albana dhe Albani, ka që emrë tipik shqiptar, edhe si e ke kishe punuar më përpara me kukulat në njëherë? Jo, as kur një herë kam punuar me kukullat, bë janë shtu, e kam pas, si me thanë, entrepreneurial spirit. Pra shpirtin e sipërmarrjes. Po, e kam pas i organizat për para kur jam në Kaliforni për gra, called Women Empowered. Ele janë kënë non-profit organization. Po. So, gjithë mone kam pas në veti me nisti qka për veti. E tërë kam thonë, nusë kam experience me kukullat, but janë shumë mundi me pësua, me ban research, e me ban, you know, kam pas i graphic design, e tërë janë shumë, kam pësua, se jo, nusë kam pas experience as pak. Ma të rego pak kukullën dhe njëherë, duhet të shikoj pak. Po, kjo është Albana. Po. E Albani. Dhe Albani. Çfarë motive shu ke vendosur, pra si ke veshur? Më trego pak. Kjo është e veshur në Gjiblet. E la ideali janë veshur në Gjamadan. Shumë e bukur. Ka qenë e vështirë për t'i qepur, për t'i punuar? Jo, vetë nuk e punoj, e qoj në manufacturer. Në një punishtë? Nuk është... Po, nuk është punë në dorë të mijat, për e bajnë me shumita. Dhe ku e shetë më pas e shetë online? Po, në online, albanabooksandtoys.com, edhe në Instagram e kam albanabooksandtoys. Edhe si duket, më thuaj paka, i marrin shqiptarët, janë ata e pëlqenë? Po, shumë e pëlqenë, fëmijat e knaqin me ta. Jo vetë shqiptarë, bë ele Amerikan kanë qef me tërgua fëmi, po ele Amerikan shumë i të ele gjithë kohën, në Iceland kam pasi customer, në Angli, gjithë kohën. Mund të pyes, unë e di që këte janë sekretet e biznesit, po sa kukula shetë ti? Zdi, kam... Kure kam qitë për par, jam sold out. Si më thënë, tanë janë shqitë prinë herë, janë 800 kukullat një muaj ti. 800 kukullat? Një muaj, po. Për një muaj, wow. Parën herë që i kam qitë biznesin. Adin, nuk, 800 për mua, 800 kukullat anë shumë, se vetë jam veçinjeri, nuk jam shumë, nuk është biznesi e malë. Po. Ashtë small business. So për mua ata është shumë e male, jam kënë shumë e knaqën e anë shumë veçantë për mua me shqitë aqë. Të lumët. Për vetë nuk e ban për punë paret, për bajnë veç me pas fëmijët, shqiptarë o Amerikanë, kush do të me pas në shpi. Dhe kërkesat vazhdojnë akoma që tjenë, pra ka kërkesa edhe tani? Ka kërkesa, ka kërkesa flasë edhe tani, pra e për festat, shtohen kërkesat? Po, edhe për festat, po. I bëjnë dhurat për fëmijët e vegjel, i bëjnë dhurat për t'i patur në shtëpi? Po, për shtëpi, për ditë lindja, për të tanët, veç për qef me pasë në shtëpi. Shumë e bugur, shumë e veçantë. Sa ka që numri më i madhë që ke shqitur në muaj? Sa numri për qka me shqitur? Numri i kukullave, po numri i kukullave që ke shqitur më shumë gjatë muajt. Më të vetë me këqyrë në kompjuter, po... Me ble, tanë janë qmimet nërshë. Pra janë qimimet të ndryshme. Dhe mund të të pyes sa kushton një kukull? Albani kushton $20. $20 për t'i patur të dyja?
Po, për jani ishte dollar, but nuk është shtrenjt. E kuptoj, është ekonomike, për, edhe për Amerikën mbi të gjitha është ekonomike. Nga e marrin më së shumti, shqiptarët në New York, shqiptarët në California, shqiptarët në... Ma shumti të shqiptarë në New York, edhe Michigan janë shumë. Shqiptarë në New York dhe në Michigan, në? Ande i ke klientët më së shumti? Po, ma shumti për New York e Michigan, po. Po të huajt, çfarë të thonë, kur i marrin këto kukulla shqiptare? Janë shumë interesant për ta, nuk kanë pa kur kënë tjetër, adin nuk ashtë, s'ka biznis tjetër që i kanë kukullat kështu.